Përshëndetje, si jeni? Mirë se erdhët në Shqipëri. Faleminderit që na besua stafin ton. Është një nga surprizat më të bukura dhe më me shumë njerëz që kanë ardhur nga jashtë. Ju falenderojmë dhe doja të pyesë nga vini? Po vini Anglia. Ju? Anglia. Italia. Bravo. Ju jeni të katër motra që i bëjmë surprizën babait, ë? Dhe ju jeni një për MBESA që keni hapur gjyshin, ë? Urime edhe ishin. Atëherë shkojmë ta surprizojmë bashkë babi dhe gjyshin më të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit që ekziston o baba jem. Sikur ti nuk është askush, vetëm ti më don pakush. Baba jem, je për jetë në zemrën te. Sikur ti nuk është askush. Ne vim për Zotin Mahmud. Ke ditëlindjen sot? To e në dhe 100 vitet lumtura. Vim nga stafi Surpriza online dhe kemi të surpriz për ty. Urime ditëlindjen babi ynë i dashur. Gëzofsh e festofsh edhe shumë vite të tjera të lumtura pranesh. Të duam shumë. Për ditëlindjet të urojmë të gjithë të mirat e botës. Duke filluar me shëndet, lumturi, dashuri dhe harmoni në jetën tënde, vazhdo dhe qëndro kështu siç je. Me plot kuptimin e fjalës i e gjithçka për ne. Të duam ne, familja jote pa mas dhe të falenderohemi shumë ty dhe mamit ton për çdo sakrificë dhe sfidë që keni kaluar për ne. Për të qëndrua aty ku jemi sot, fal jush. Gëzofsh edhe shumë vite të tjera, të paqim gjithmonë babi ynë, heroi ynë, krenaria jonë. Qof gjithmonë i lumtur, pra njerëzve tu të dashur. Ky urim të vjen nga 8 fëmijët e tu, Rita, Sheza, Shkurta, Bronilda, Daniela, Elona, Driloni, Nusja Driloni, Suela, Selvia dhe 11.000 për dëmbesa, Arlinda, Argent, Kladja, Paula, Argir, Kadife, Gresilda, Andres, Lonela, Leon dhe i vogli shtëpis ton Leonit. Edhe Borina, i qenë. Vetëm ti më ton pakush, papa jem, je për jetë në zemrën. Jemi gati tashi, surprizojmë babin, ne e bëm surprizën, u me emocionu shumë, fillim e qajt, por ai nuk e di që surpriza më e madhe e ne ju, vazhdojmë bashkë. Thank you.
Gjithë të shi, s'mon gënë asë një strofë të shi. Kana nga gjithë bota, bravo që ka një prinsë të ty, që e vërsojnë dhe ja që bon për dy, vërime. Ti keni me jetë gjithë. Falinderit shumë. Edhe këshu qofshin gjithmonë. I dashur po drejtësi.